Gjënjëni për ju shka ardhë prej shtëpisë të vetë, dhe shtëpia yte të atërgohet ty, kurse kjo shtëpia është Beitullah, shtëpia e Allahut Azza wa Jall. Mjafton kjo nderë për këtë tokë që të jetë tokë e Allahut Azza wa Jall. E kanë ardhë, o ju vëllezër, thënë një profetike të shumtë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që flasin për vlerën e madhe të këtyre xhamive. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biqa'i ila Allah masajiduha. Toka më e dashur e Allahut Azza wa Jall në faqen e tokës është xhamia e Allahut Azza wa Jall. Jan xhamiet e Zotit subhanahu wa ta'ala. A dini, o ju vëllezër, apo nuk e dim, se në momentin që ne marim abdes në shtëpia tona dhe vim edhe i vizitojmë xhamijet e Allahut, ne jemi vizitor të ati subhanahu wa ta'ala. Dhe më shumë se e gjithë ajo transmetohet në transmitim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot se në ditën e gjykimit, kur do t'i tubon Allahu subhanahu wa ta'ala njerëzit, në të cilën nuk ka dyshim Allahu te bareke wa taala, do të thërret në mesin e gjithë njerëzve, xhinëve edhe melekëve, ejne xhirani, ku jenë kojshit e mi? Allahu akbar. Ejne xhirani, ku jenë kojshit e mi? E melekët do të çuditen ashtu si çuditemi edhe ne, dhe do thonë: wa men yanbaghi an yakuna jiranuka ya rabb al alamin. Dhe kush të takon që të jetë kojshiu yt, o Zot i botrave? A ke nevojë të ja rabb al alamin, a që dikush të jetë kojshiu yt? Allahu te bareke ve taala do thot: kojshit e mi sot në këtë ditë jem vizitor të xhamive të mia në dunja. Kush e viziton xhamin e Allahut Azza wa Jall sot në këtë dunja, do ta viziton Allahun te bareke ve taala në xhenetet e tij. Kush e gjen kënajsin dhe rahatin e shpirtit në xhamijet e Allahut, kënajsin e shikimit do të ndjen atë ditë kur ta sheh Allahun te bareke ve taala. Të nderuar vëllezër, mirësit e mëdhaja për vizitorët e xhamijeve nuk dalen. Atë ditë të madhe kur do të dalin para Allahut Azza wa Jall, për me gjithë njëzit do të jetë dielli. Dhe si që ka ardhë në transmitimin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njerëzit do të zhytë në djers, kush më pak e kush më shumë, e shtatë grupe njerëzish do të jenë në hijen e arshit të Allahut Azza wa Jall. Atë ditë, o ju vëllezër, ku vallahi nuk ka klima e nuk ka hije tjetër pos hije sa arshit të Zotit të madh Xhelle Xhelalu, na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njëri prej atyre shtatë grupeve, të cilët do të jenë në hije në arshit Allahut, thot u rëgjullun kalbuhu muallëkum bil mesajit, edhe një njeri zemra e të cilit ishte e lidhur për xhamijet e Allahut subhanahu wa taala. O ju vllazni, a thu vall, çka të shtyri çdo njëri për jush, pyetje personale, çka të shtyri sot të marrish abdes? Çka të shtiri në këto orë të vish në këtë vend, edhe t'i bësh sejdë dikuj që nuk lejohet sejdë për askënd përveç ati? A thu val t'i tregujsh dikujt se unë erdha? A thu val këtu shpërndahet pasuri? A thu val këtu shpërndahet pun edhe autoritet? Elhamdulillah, elhamdulillah, në fillim edhe në fund, wallahi çdo njëri prej nesh nuk ka marr abdes vetëm për Allah. Por edhe gjatë abdesit është mundu që të mos bie as i prej ujtin e trup nga se edhe agjeron. E nuk kemi ardh as njeri prej nesh këtu në këtë xhami të Allahut vetëm për Allah. E nuk do të bim në sejdë vetëm për Allah. Hak ja ka bo Allahu vetës që të nderon të gjithë këta njerëz. Mirësia Allahut Azza wa Jall, wallahi ndaj nesh është shumë e madhe. Gjithashtu ka ardh nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith, një thënje ku thot se xhamia është shtëpia e çdo njeriu të devotshëm. E ne dim se shtëpia është prehje ku njeriu e gjen qetësinë e tij. E besimtari sa herë që ka probleme dhe gajle, sa herë që ka borxhe dhe halle, kthehet tek shtëpia e Allahut Azza wa Jall. Aty e gjen prehjen edhe qetësinë. Po ju vëllezër, thot Allahu xhallahu ala në Kur'an, para se ta tregoj hadithin, wa anna
وأن المساجد لله وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا The جميعت ينت الله أنداي مس أدرون إن أتا أسكنت يتفص الله أدينت شتو تتكيو A kimi nevoj ne pasi qikimi këto gjamije që këmë në këllëq babë? A kimi nevoj ne pasi qikimi këto gjamija në tek të cilat lutet Allahu të bare kjo otala qëmë tek filani dhe alani dhe të gjimë dërman se filani nuk ka fëmije tjetëri ka sëmundje? A nuk mjaftën gjamija të Allahu dhe seçdeja për të cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a ma afër që robi është me Zotin e tij është në sejdë lutni Allahun atë Allah i ki din është din i madh ky islam është shumë i madh o vëllezër a shihni dhe një fotografi çe çfarë xhami e thjesht bën për shumë e bukur për arsye se ne kemi ardhur këtu ti bim në sejdë me ball Allahut e zemra tonë të jetë lidhur për arshin e Allahut azza wa jall E hini në përfaltoret e feve të tjera Do të shihni në të majtë dhe të djathtë të gjitha llojet e fotografive Për të lidhë zemra me filanin edhe me alanin E këto xhamia të Allahut nuk jenë as të Muhamedit E as të Ebu Bekrit dhe Omerit Por jenë të Allahut dhe vetëm ai adhurohet edhe lutet dhe për ullet Dhe ndaj ati për ullet subhanahu wa ta'ala Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në këtë hadith El mesjidu bejtu kulli taqi Gjamia është shtëpia e çdo njeriu të devotshëm. Pra thamë që shtëpia ka për qëllim vendi ku besimtari njeriu e gjen prehjen. Wa takaffal Allah. Wa takaffal Allah liman kana al-masjid baytuhu bir-ruh wal-rahma wal-jiwar wal-jiwa jawazi 'ala as-sirat wa an yudkhilahu al-jannah. Dhe e ka marr për sipër Allah. E vallahi kur e merr Zoti për sipër diçka dijeni se çon në vend. Dhe e ka marrë për si për Allahu Çdo njeriu i cili i viziton xhamijat Që Allahu subhanahu wa ta'ala të mbjellë në zemrën e tij rahmetin Dhe t'ja mundson që ta kalon urën e siratit në atë ditë Kër nuk ka mundësi që të kalohet gjenneti Të shkohet në gjennet vetën në përmjet urës të siratit Dhe Allahu të bare kjo wa ta'ala atë njeri ka përmeshti në gjennet Wallahi nuk i lexoj para jush këtë thënje profetike të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam vetëm se t'ju përgëzoj unë vëllezër. Se ky është dini, ky është Islami, ky është ai që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, përgëzoni njerëzit dhe mos i qertoni. O ju vëllezër. Të gjithë ne jemi apo kemi qenë ndonjëherë të varfër dhe kemi nevojë që Allahu na pasuron. Të gjithë ne kemi jemi apo kemi qenë ndonjëherë të sëmurë dhe kemi nevojë që Allahu na shëron. Të gjithë ne kemi fëmijë e të afër, këtu edhe atje kemi nevoj që Allahu t'i ruar. Vallahi nevoja e robit për Allahun është më e madhe se sa nevoja e një njeriut i cilë është në një aeroplan dhe dritet, apo në mesin e detit dhe pritet që anija të fundoset. Në çdo moment zemra yt është e nevojshme për Allahun. Kush ta ruan zemrën pos Allahu t'azza wa jall? Kush ta ruan shikimin pos Allahu subhanahu? Kushta lëvizën gjaku në trupin tënë posë Allahu të azze vëgjel Wallahi nëse Zoti madhë gjelle gjelalu Më len edhe të len ty Që të mbështetesh në vetën tënde Qofë sa një lëvizje që rbiku këdesish në moment Kush kujtesesh të përzemrën kur unë flenja Apo kur ne flejshim dhe pushushim Posë Allahu subhanahu ta'ala Andaj këto gjamijet Allahu të azze vëgjel Obligohme që ti madhërojmë Edhe ti njallim në ibadete dhe në adhurim Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra thot në një hadith tjetër Beshqiri l-mesha'ine fi dhulemi ila l-mesajit Përgëzoj, Allahu Akbar Atë që e thash më përpara, përgëzim vëllahi Përgëzoj ata njërës të cilët eci në ersiren e natës Për në gjamijet e Allahu Sot ka drita, alhamdulillah, mirë për në kone të arabis është natë Përgëzoj ata njërës të cilët eci në ersiren e natës Për në gjamijet e Allahu Me qka ja rabbi nurit tam, jo më l-kijame Me dritën e plot në ditën e gjikimit A i cili ndryqon këto gjamijet e Allahut Allahu ka për me ja ndryqo varin Atë ditë vëllaj kër do të ketë nevoj Për një dritë Sa do e vogël të jetë ajo A i cili ndryqon këto gjamijet e Allahut Do të ketë nevoj që të kalon urën e siratit E do të ketë nevoj për dritë në ditën e gjikimit Dritë e cia do të shpije dhe i gjeneteve të Allahut Azza wa Jall Andaj Për këtu fillon drita
këtu mirët drita dhe kjo dritë do të vazhdon deri sa ta takojmë Allahun e madh te bareke ve teala.